Një terren i keq, me gropa e me do gur, të na thirret parking. E ta fut 2 euro orën. Po s'me konë Monaco. Jënë ka i rritin çmimet o aver pa dhimt. I kanë rritë, mi kanë bo ne ne. Qyre për që rritën çmimet është normale. A mo diqysh rrogat more vlla po jesin të vogla që kjo nuk është normale. 250 euro dikush t'i zhduk me një unë. Mos të flas tani për rrymë. Se këta të VV-s, do me thonë, një farë vakti, shkëshin mi bllokishin zyret e atyne e jau qitshin do qymyr, do lloz, do ase. E tash karma. Karma ti por favore, no te pierdas mañana Esmeralda, karma. Karma, karma si loçka vëlla, i mboll e mirë është, e lezetshme. Shmet puna e Gigjës. Të parë mot be birë këtë diçka tjetër kem të folë. Qa parë mot? Po veç veta bre. Jo, ha mot, ha, ha se ta stabilizon metabolizmin. Nale, nale. Nale se ta thejet kam mirë, nale. Nale.